Drag Racing-i mërësutjun në arten jetë e vume. Bajt sporta in miqotësaru mere sharu në këvumen. Aj san kam, esti arra kumbë, raviru me mas tak celu, esti arri gavat hora grov, kartingi siro ga kan mërësutjane. Nor mërësutjan me knarkë, nojemberik san qorsi, aravotjan zhamë tasne. Mas tak cel karogen na jev min qev tasne hink tare kan gjere kanere mërëcelov, junior gavati hamar. Isk me knabanutjun nere i harke, afto drive. Vi eterum.